Ditën e parafundit të fushatës zgjedhore, kryetar dhe kandidat të vetëvendosjes për qeverisje lokale e kaluan duke inauguruar projekte, nisur punime të reja e nënshkruar kontrata për investime me nivelin qendror. Në Prishtinë, kandidati Hajrullah Qeku e përuroi fillimin e punimeve të fazës së dytë për ndërtimin e kompleksit sportiv stërvitor të klubit Prishtina në Bërnicë. Punë kjo që u pati nisur prej tij në cilësinë e detyrës së ministrit të kulturës. Po besoj e dini se përveç obligimeve kontraktuale, se këto janë paret shtetare, e keni edhe një obligim të madh se fjala për Prishtinën. Në Lipjan, kandidati i LVV-s për kryetar komune Ilir Qeriqi e prezantoi nënshkrimin e kontratës nga Ministria e Infrastrukturës për ndërtimin e rrugës Lipjan QMI në vlerë prej 6,9 milion eurosh. Promovim për nënshkrimin e kontratës nga Ministria e Kulturës për restaurimin e xhamisë së madhe Mulla Vesel Guta me vlerë 1,3 milion euro bëri edhe kandidati i LVV-s për kryetar komune në Ferizaj, Enver Haliti. E në Dragash, kandidati Filiz Mustafa e kumtoi lajmin për nënshkrimin e një tjetër kontrate nga Ministria e Kulturës për fillimin e punimeve në ndërtimin e qendrës multifunksionale në këtë komunë me një investim prej rreth 1 milion euro. Punë të qeverisë promovoi edhe kandidati për Kaçanikun Jeton Raka, teksa ka vizituar zonën e punimeve në rreth rrotullimin Dogana i Glloboqic. Aty ai tha se pas 12 tetorit do të vazhdojë me projekte konkrete e shumë të nevojshme. E në Fush Kosovë, kandidati për kryetar Valon Prebreza e përuroi lëshimin e ujit të pishëm për 400 familje në Miradi të epërme. Ja buna për ajë. Ke qojë të shpijet ma mirë të vrejë, në Miradin tonë, kërhajna kufë, shola e gëzojnë edhe po në mbetën Miradia orë dhe vëgëlia, edhe atë kësle. Në shtime, kryetari Qemajl Aliu, që është në fund të mandatit, i nisi punimet për rregullimin e varrezave të dëshmorëve të shtimës. Edhe kryetari i Podujevës, Shpejtim Bulliqi, ka nisur projekt për mbjelljen e 1700 drunjve në oborre shkollash.